ban mend veten tënde për të parasysh ku ka ndodhur ky moment, se ti duket se sot je duke ndjekur pikërisht ëndrrën tënde më të parë. Se në përgjithësi fëmijët kanë ëndra të ndryshme dhe diku rrugës e gjejnë veten pastaj. Kurse ti ke vazhduar të ndjekësh ëndrrën tënde më të parë fare, sapo je ndërgjegjësuar, ke filluar të kuptosh se çfarë dëshiron në këtë botë, ti ke kuptuar që duhet të ishe këngëtare. Kur ka ardhur hera e parë më pas në skenë? It started actually from my house. Në fakt filloi në shtëpinë time. I was doing concerts in my house. Unë isha duke zhvilluar koncerte në shtëpinë time. Isha 5 vjeç atëherë dhe dija që kjo ishte gjëja që doja të bëja. Sepse isha duke kërcyer, duke performuar, duke kënduar, bëja gjithçka. Dhe ishte skena ime, kishte skena ime, unë duke kishte bërë shfaqje koncerte dhe thoya që okay, kjo është për mua. Dhe pas kësaj çdo gjë ndodhi rrjedh shumë natyrshëm. Festivali im i parë ishte ku ishte 7-8 vjeçëm dhe më pas që atëherë thjesht nuk ndala, shkova në çdo festival që ishte mundur me nënën time. Ajo gjithashtu më vdekte. Pra mamaja pas ka ardhur dhe sot këtu. Yes. And it just came out. Thjesht rrjedh në mënyrë të natyrshme hap pas hapi. Dhe cili zhanër yt i preferuar muzikor? Ku e ndjen veten më mirë? Çfarë të pëlqen më shumë të këndosh? I like Më pëlqen muzika pop dhe soul, më pëlqen muzika R&B, po ashtu. Unë ndjehem shumë rehat në R&B, por jam duke studiuar vetëm vokalin në një jazz. Por mund të dëgjoj çdo lloj muzike, në përgjithësi, më pëlqen të dëgjoj këngë të ndryshme dhe mendoj që për mua zhanri që më përshtat më shumë është R&B. Dhe ke një këngëtare të preferuar, një idhull ndoshta nëse mund ta quajmë kështu, në botë, një këngëtare të cilën ti e dëgjon dhe nuk lodhesh kurrë të dëgjuari? Yes. Po, po, po. Unë dëgjoj këngëtarë të ndryshëm, po i preferuar im është Michael Jacksoni, Tina Turner, Beyoncé, dhe Kristina Aguilera, këto janë preferuarët e mi. E di që kur të kam dëgjuar duke interpretuar një nga këngët e Kristinës, më dukur sikur për një moment ishte pikërisht ajo. Pastaj thash jo, është nuk është Kristina, po ngjan shumë në interpretim sepse zërin e ke shumë të ngjashëm me të. Po, ndoshta, por tani, ndërkohë që jam duke u rritur, po piqet si zë çdo vit zëri më ndryshon, piqet. Unë ndihem që ai si ta them, bot më profesionist, le të them, profesionist, mund ta kontrolloj më mirë zërin tim dhe gjithashtu në të gjithë programet televizive, albume, videoklipet, koncertet, çdo gjë më jep, si ta them, një histori të mirë për të bërë edhe më shumë.